Çka do të A ba jep mu kryeministrin. Edhe qëta kësha pas jep. Vish një dy javë, ne ba ti mu të kallzoj. Taftafil, me gjithë respektin, am thënë. Po e kuptoj që... Po e apo me në që s'rri fjala, dy javë edhe ti apet. Nuk është problemi atë, nuk është problemi atë. Atëhere gob, gob, gob. A kina i ditë tjetër? E driti e ka pru një G-Class. E ndriti premium car? Po. Po? Kisha pas qef që aty 9.2 benzin, as di që ish ai. Kisha pas qef, a din më ma qu dikon e më ma kontraktu që ato, a kishët mujt? Për besë... Edhe dy servisat më mi bo. Të madhin edhe të voglin. Për besë... Më ma mush spic naft. Taftafil do të flas me Dejonën, sepse Dejona është në sektor. A di qoba, qoba. Mirë po do të flas dhe besoj që do ta bëj. Edhe Guluki le të vjen Konjufca, ja bëj edhe atij një xhiro të mirë, frymën ja daj. Se ka hez ai. Respekt për ty Taftafil. Besoj që... Se la Bobi Xhililit. Mos harro. Edhe Ardianës, është çike e, e gusht, e gushme. Gom. Faleminderit shumë. Po Zoti ju dhashtë bereqet. Po e çmoj gatishmërinë tënde. A pijet që ky sok më fal? Po pijet lirisht. A është me akull ata po, që shebojnë? Po, lirisht. Të bëftë mirë. Me të knaq. E bira gjithë e të ka për qafe. Pastaj byfen e kryeministrisë do ta keni ju. Do me thonë aty byfe sa deputetit aty kështë prit sa gjyny pa hine dalin aty veç të llogarit diçka. Mirë, mirë. 120 janë vetëm deputet. 120 vetëm deputet. Gazetare po, ka edhe tjerë. Edhe akraballak e qa vinë aty, a din? Po, Zoti pra, dhash bereqet. Këto besoj që janë të mjaftueshme Taftafil që të ma jepni votën dhe besimin për qeverinë. Pak është, pak është, beson pak është. Po që të them tash. Pak është, se i kom 5200 mos harro, vota shqiptarëve. Një votë e ki ti. Ka një euro, 50 euro. Ne mos përzin anë, po. Po më një votë e ki. Ne ti soi ki marr atje. Ku e kom? Ti vish një. 5200 i kom. Jo, jo. Dëgjo. A une? Ti vish një. A une personal? Ti ke vetëm një votë në ulëse të parlamentit. Po, po, pak është, pak është. Zoti dhash bereqet për ato, veç ka pak, veç ka dale. Ka dale. Tash të tregova në fillim, po, çka do tjetër? Mirë, mirë, vazhdoni negociatat. Çka do tjetër? A ba jep mu kryeministrin, edhe qëta kësha pas jep. Vish një dy javë, ne ba ti mu të kallzoj. Taftafil, me gjithë respektin, am thënë. Po e kuptoj që... Po e apo me në që s'rri fjala, dy javë edhe ti apet. Nuk është problemi atë, nuk është problemi atë. Atëhere gob, gob, gob. A kina i ditë tjetër? E driti e ka pru një G-Class. E ndriti premium car? Po. Po? Kisha pas qef që aty 9.2 benzin, as di që ish ai. Kisha pas qef, a din më ma qu dikon e më ma kontraktu që ato, a kishët mujt? Për besë... Edhe dy servisat më mi bo. Të madhin edhe të voglin. Për besë... Më ma mush spic naft. Taftafil do të flas me Dejonën, sepse Dejona është në sektor. A di qoba, qoba. Mirë po do të flas dhe besoj që do ta bëj. Edhe Guluki le të vjen Konjufca, ja bëj edhe atij një xhiro të mirë, frymën ja daj. Se ka hez ai. Respekt për ty Taftafil. Besoj Se la Bobi Xhililit. Mos harro. Edhe Ardianës, është çike e, e gusht, e gushme. Gom. Faleminderit shumë. Po Zoti ju dhash bereqet. Po e çmoj gatishmërinë tënde. A pijet që ky sok më fal? Po pijet lirisht. A është me akull ata po që shebojnë? Po, lirisht. Të bëftë mirë. Me të knaq. E bira gjithë e të ka për qafe. Faton, A lutem... kjo që arritët, u dakordut për marrëveshje? Po besoj që po. Po, po. A jep votën? Gjithë. Faton të lutem. Kryeministri s'mujte që ato dy javë, ba... Ajo nuk është, nuk është e mundur. Veç dy javë. Faton të lutem, pa, pa, pa vikende, apo dënë, pa vikende. Nuk muj. Veç ditë vetë javës. Taftafil, taf. Keqa? Mos, mos më detyroni, nuk muj të lutem. Hajde. Kam me bo diçka shumë special. Veç, a ba jep Ministrinë e Kulturës? Des për kultura. Qa të them... Hajt, hajt mos ta bëj. A po të kujton diçka? A di, a di shumë doke që ke bërë? Ha? Zoti dhash bereqet, faleminderit. A di shumë doke që ke muzikë? Hajde, qa? Kur të rrok kudrën shkelm, a din, që e përmbledh, bip, at, at zonin e parë që e lëshon, ajc, ajc. E, qashtu pak më duket, ha? Taftafil, pra kemi marrëveshje. Kemi marrëveshje. Hajde me bereqet, inshallah, zoti që do të na shkojë mirë. Atëherë live po shohim që u arrit, domethënë edhe vota e parë, edhe e pa se qysh zhvillohen negociatat, edhe kërkesat partive politike. Po këna honest, që kjo paska pas ma pak. Faleminderit shumë, faleminderit shumë që ishe me neve këtu në emision. E kisha barë qitë qips. Ani, merre. Merre, A, merre. u fal, a? A u kry, a u Po, në rregull? kry, kry, në rregull. A kemi marrëveshje? Kemi marrëveshje. A, veç pak. Që kjo është alubin? E kisha barë edhe qëta, a? Hajde, U fal, qenë, kërkoj falje. Qa them?